O kos, respekt, o kos. Ore, qa bot? O kos, o njësh. Ore, qa bot jemi? Mroma, ku jeni, kardera? O kos, zako njësh. A ke ftoht? Por, op, kam ftoht të dak. A ke problem se kam vesh xhuper, op, ta? Më thuj se e heq. Be Bartov. A thuj e lojtari që ke qenë i Manchester City, ta? Me xhup në shpi, thot njoni, qia, rëpt. Po qa me bë më bisha? Normal që doli e bish. Se normal kur mediat flasin kot, ku e ke cilësi e parë xhupi. Po, valla, xhupi është qia, rëpt në pjellë. O çuna ngjoni këtu herë tani. Jena tu fol pak për këtë se kam qenë ditë live, unë më keni bë meme se kur unë kam sha, a kupto, Gjestin. Unë po më kisha ju i ditë live, po më shkrushin gjithë Gjesti, Gjesti, edhe e shava. Po seriozisht nuk e dija që i kish vdek vllai. Ngushëllime familjes Gjestit. Unë se kam ditë se mu vim shkruajnë emra këtu dhe vdiq Meti Seni, vdiq ky, vdiq ai. Unë s'kam përmend njëri të vdekëm. Unë kam përmend më shkruajtën Gjesti, Gjesti. Thash ikër është qaqirë Gjestit. Po unë nuk jam djalë, edhe kur e mora vesh seriozisht më erdhi keq. Se kujtova se janë tu u tall këta, tu shkruajnë kot. Edhe turp, robt është turp. Ju që thoni turp, po rob, turp është, po sa kam ditë vllai, se më kanë ardhur, më kanë kam hap live-in, e më kanë shkruajt Gjesti, Gjesti. Unë kam qenë i pim, kam thënë ça Gjesti, Gjesti. Ju se po ja qi rob, kam thënë. Kaq. Unë s'kam thënë një gjë, po kam qenë i pim. Edhe erdhën më shkruajtën emrin atij. Po nuk është se unë, se po ta dija që robt i kish vdek vllai, nuk e kisha sharë. Se nuk është mirë me shaj rob në ato momente. A kupton se si na njerëz pa gjak. Pastaj kam qenë i pim, Allah, tani unë kur pi shaj behijen, vari karin. Tani bëj gabime kur pi e burr. Ke gabu, thot, po kam gabu o bisha tani, po kam qenë i pim edhe më ka shka pa dashje, edhe sa kam ditë. Tani ça të bëj, a të vras veten? Kam qenë i pim o bish. Drun mall, drun birra. Unë kur jam i pim shaj veten time, jo ma. Edhe më shkujtën krejt Gjesti, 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 edhe thash, ik mër qaq i rëp Gjestit, kaq thash. Po nuk e dija. Seriozisht, nuk është se po viktimizohem, apo se po më ha trapi me u viktimizu, se s'jam çun që viktimizohem. O, u, a, më fal, po tani gabim kena bo, më fal, po se kam dit. Po, qa me bo tani, me kërku falje, me bo si legen, o bish, iku, bo qaj gabim, po se kam ditër. Kush më beson, më beson, kush nuk më beson, nuk më beson. Edhe dini, keni bo meme, ju dini, kom mroni Gjestin, boni Gjestin. Unë se kam dit, kam thënë kaq, më shkujtën Gjesti, Gjesti, gjithë çati, thash ik mër qaq qi rob Gjestit, kaq. Po që do të thotë kjo se thash unë ashtu? Edhe se, unë nuk e dija, se po ta dija nuk thoja ashtu. Me thënë të vërtetën, se këtu më shkruajnë për ditë më, vdiq Meti Seni, vdiq Meti Seni. Ma se vdesi ditë Meti, e kupton, edhe them unë për Metin një batut, po që do të thotë kjo se unë e thash, unë e thash për Gjestin, se unë se përmena vllajën e vet hiq, gjynah ngushëllime familjes vet, më ka ardhë keq se djali i ri, më ka ardhë jashtëzakonisht shumë keq edhe se i ri edhe në moshën më të bukur të jetës, a kupton? Normale që nuk është gjë e mirë, është. Po tani ça me bë, e disha, më vdek familja se kam ditë. Ja zek të qoftë, ja zek i qoftë krejtve, shi si bën. Po ju jeni tipa që, e kupton, unë nuk jam tu kërku falje për një arsye kështu, po them kam bë gabim, po se kam ditër, se kur e kam marrë vesh, më ka ardhur zor nga vetja, që pse e kam thënë se unë s'kam thënë gjë, më kanë shkruajt gjithë komentet, Gjesti, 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 sa kam hap live, kam thënë, ça Gjesti, i se ju qiva rëpt, kaq, ça problemi ka këtu, kur pse ça është çati im këtu, ju që më thoni serb, mut, intrigant, edhe ti e qen, mos ma dini me më pa hiq, ça karin doni këtu, ça pidhin e motrës doni këtu, dini jashtë se ju qiva rëp në pidh, mos të kthehem në origjinë, ndryshe, mos të kaloj në tjetër kategori rëp. Kara muti, unë po i flas tamam, po them kam bo gabim, ishte thjesht pa dashje, nuk e disha, më shkrujtën emrin e atit, tash ik që qi robt atit. Ku është problemi këtu? Qa është problemi? Nuk e disha, re. Qa do dalëm tani, do them ama më falni e bona, e iku, pa dashje, nuk doja me e bërë. Ishte pa dashje, po ju them, për kokë çunit. Më vdek familja, nuk, as nuk e menoja unë me e bo kështu. Gjona se s'jam ashtu lloj, nuk kam atë lloj shpirti, nuk jam atë lloj kategorie. Unë po ju them që isha i pim, super spat, isha pi një 5 dopje, isha pi dhe një 2-3 gram, edhe, e kupton, pash emrin aty, tu ma shkruj, tu më qa karin, u bezdisa, e thënë të vërtetën, i thash, ik qa qi ropt. Unë nuk është se kam thënë një gjë që s'duhet thënë. Kam thënë vetëm kanë shkruajtur emrin, kam thënë, ik mër qa qi ropt. Dhe s'kam ditë gjë. Tani ku është problemi këtu? Qa, kush thot turp e gjona, qa karin të vje këtu me marrë me mpa, pra, kur ke turp. Se pidhin e motrës vjen e më shef mu. Kaq. Po e të kërkoj, unë po them si rob. Kam po gabim. Kena kupton se se kam dit. Po vetëm kaq kam thënë. Qa që rob, mos më shkruani emrin aty tu. Kaq e që, unë s'kam thënë një gjë. E ke ditë shumë mirë, po se kam ditë mërë të qifsha rob në pidhë, jo, se kam ditë. Se kam ditë të qifsha motrën, se po ta dije nuk jam ashtu lloj kategorie, si kisha sha Gjestin. Nuk e kam ditë më vdekshin rob. Tani qa me thënë se s'po më hakari shumë me dal me bo si prift as si hoxhë. Apo më leni rahat, më ka shka, kam qeni pim drun mall edhe kam thënë. Qa problemi keni? E më qani karin shumë. Isha drun mall, alla, kisha pi, isha spat në mall, në alkohol, ma shkrujtën emrin e atit, s'disha gjë, i thash ikse se po të qirë. Edhe ku, qa thash unë, qa u bë këtu, thash, është se na qatë karin, se po ja qirë. Unë nuk thash në i gjë të madhe. Kaq, na bë tragjike ju, na qatë karin, se ku qa bëna. Isha i pimër, isha dru, unë kur pi, shaj vetën time, shaj plakën time. Nuk e disha, po ju them fal, ngushëllime familjes vet, nuk e di. Po ma shkrujtën emrin sa hapa live-in, unë spat në mall, ata më shkrushin emrin. Thash qa ka ndodhë, alla. A kupton dhe thash ik se po ja qira. Kaq, e bë tragjike, sikur qa thash, doni me mu kap prej kari, me më nxjerr keq, sikur qa bëna. Jo, më rruni karin, se s'kam dalë në herë këtu as për hoxhë, as për prift. Po ikni ani. Unë jam rrot kari nga trut. Pi 2-3 viza, 4 birra, nuk di qa them, më, është. Tani qa me bë, qa me thënë, kështu tipi jam më dagu. Kush do të më pëlqej, kush do të më pëlqej. Unë pi 3-4 birra, ja fut 2 viza, ku di unë se qa ja valoj këtu. E shof nesër qa kam thënë. Se di. Qenë, gabim bona tani, po që nuk e disha. Unë e kena shajt dhe herë tjera, se kena shajt atë ditë. Kena shajt dhe herë tjera, kena pas mos pëlqim për të. Zagar. Po 10 veta mor jeni që thoni zagar, unë po ju them o bisha tani, ja. Qa gjuhe me fol mo? Pis, po piser jam, se nuk e di unë veten që jam pis, unë pis jam. Se qa dukem në i burri mirë ty e rrët kari? Që më thu je pis, unë pis jam. Pis. Se dukem në i burri mirë ty e rrët. Do t'ja fus dhe një dy birra dhe të flasim, diskutojmë prapë. Thash dhe jerë, i kërkoj falje bishe, ngushëllime familjes vet, unë se kam dit, pasha kokën e djalit nuk e kam dit. Kam qenë i pim, kam qenë spat mall, ma kanë shkrujt emrin për këtë arsye, po që unë kam unë me unë nuk jam unë ajo lloj kategorie kur i ndodh tjetrit i fatkeqësi ta shaj. Ju më njihni mirë, kam 7 vjet këtu. Jo atë po askand. Jo atë po askand. Që na, nuk bëhen që ato gjana, bo, duhet t'jesh shumë njeri i flliqtë, bo. A këtë duhet t'jesh shumë i rrencët. A qa je ti, thot njani, a qa jam unë, a, e di qa jam. Tani kaq kisha, bishe, nuk jam të u marrë më me këtë tem, edhe i herë, po ju them nuk e disha, kërkoj falje, kam qenë ndrun mall, i pim, ma kanë shkrujt emrin e burrit tuj, kam thënë ik mërë se më qatë karin që qera këtit. Kaq, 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 po më qani karin, sikur qa bëna. Qa bëna? Më shkujtë një emër, thash më qatë karin, ikëzni se po ju qirë, rëp në pjellë. Kaq, burr. Kaq, kaq. Isha tap, se t'isha me trut mija, se kisha bënë atë fjalë. Bona gabim, fal. Tani qa me thënë më, rëp, ta me vra vetën, qa karin me ba. Nuk kena shumë, më, se si na ne çuna që shajmë njerëz në vakira e kështu, më, se na, si e qi motrën. Po qef se kam atë tipin, rëp, me thënë të vërtetën, nuk më pëlqen. Po drejt me e shajt nuk kam. Kush karin jam unë me e shajt. A kupton? Po tani qa me bë që e shamë, bish. Iku, bërë. Kishim pi, sham. Ne kur pi, më bërë mos i qirë, rëp, ne. Jena tipa, bërë. Mut, thot njani edhe qesh. Po thuj gjithë ditën mut e kake, po ma kari shumë, ose qa the ti. Unë tani, unë timen e bane, bish. Sha me ba? Kisha pi, vlla, isha drun mall, ishte mall i keq, i kishin përzi keq. Sha me ba? Sha të reqin me ba? Isha s'patë, më një qipë shërë, se kur isha unë me trutë mjetë edhe hajtë më, ju, me dhanë mute e këshu. Ashu po, qashtu i kisha dhanë drejt, në në motë, të kisha qenë esë, të kisha gabu. Tani unë drun mall, s'di sa alkohol, kisha pi 5 dopjo alkohol, tu pi viza, tu pi mall pill motre, s'di si qa thosha, ju rri kapeni me mu. A, ti isha esëll, po. Rëpsh bi. Po ti isha esëll, s'kisha qa me ju thonë, se vari karin isha me trutë mije, gabove. Prap ka motra kam fire. O çuna se e lat këtë muhabet ju arrut, po në këtu. Për se seriozisht i kërkoj falje familjes Gjestit. O Gjesto, se kam ditë më rëp shtëpie. Kërkoj falje jo për frikë çështu ose për komente që të më shajnë njerëzit, se nuk është se po e rruj karin shumë, se kur ma kanë sha fëmijën mu nuk ka dal njoni këtu me ma mrojt mu fëmijën. Dakord? Që viktimizoni ju dhe boni sikur e doni Gjestin. Ngjoni këtu. Kur ma kanë shajt fëmijën mu që ma kanë thënë do ta djeg Denarën me benzin, nuk ka dal asnjoni, asnjoni nga në Europë këtu me mbrojt mu fëmijën. Biles edhe kur e kanë sha, kanë qenë live duke qesh për fëmijën tim. Edhe nuk ka dal në një këtu. Kupton? Edhe unë prapë po them, i kërkoj falje sepse jam gabim edhe ishte gabim i pakuptueshëm. Unë kisha pi valla, më qenë drun mall, drun alkool, më shkrushin emrin e Gjestit, thash ik qashqir op Gjestit. Kaq, edhe për kaq gjë u bën nami, sikur ça thash. Unë për herë e kam sharë atë. Unë nuk është se e shava atë ditë. Kështu që ikni dhe mos më rroni karin. Free Gazi. Edhe Gazi ka dalë bishe, se Gazi s'ka lidhje fare me këtë gjë. Do shikosh lajmet nesër, se si është e vërteta. Ma more vesh. Po mediat janë edhe ai Sali Berisha dele flet e shpike bënë, se është i naqirë, harroj Sala se sa veta, sa dame ju ka bërë shqiptarëve. Po do merrem me ty kur dali çështja që të kapet burri huj e ke për ta pati. Se qa do them unë për tyrë. S'ki merak. Do t'i nxjerr të gjitha gjonat që ke bërë. Se nuk shpikni dot ju për njerëzit e mi. Po nesër nuk jam tu marrë me këtë tema, se s'kam qef më marrë me këtë tema. Po janë shpik, se mediat shpikin, gënjejnë, mashtrojnë, janë njerëz, pu, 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 këto fusin, ore ju që keni asmërirë, ore ju që jeni me hasëma, me gjona, ore ju që keni probleme, me rëp shpije, mediat janë shumë të këqija, o çuna, do ju marrin qafë. Me rëp shpije ju marrin qafë, tu shpike, tu thënë lloj-lloj gjonash. O kisha lashi çakalla. O qeni, jerë se, ej, ngjoni këtu o bisha, se nuk du as me sha, as me u bo djalë negativ, as me u bo djalë i keq, as me bo të fortin, se s'jam as kushi me qenë as i fort. Vesh ngjoni këtu. Më leni në adet mia, mos më shkruni as qen, as pitbull, as pidhin e somës, se nuk du me sha, po jau japi ashu. Apo më leni në hallet mia, daku. Apo më leni në hallet mia se s'jam tu i ra kërkujt në qafë valla. Kërkujt në jetën time s'i kam ra në qafë. As nuk i bi. A kupton? Kërkujt. Edhe për atë ditë ju thash, a kupton, që isha i pim valla, isha super spat, edhe super dru, edhe super mall të keq, edhe super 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 gjona, edhe po më shkrushin komentet i orë, po më qanin karin, Gjesti, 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 Gjesti. Edhe thash, ik mër burr qa shirë rop Gjesti. Nuk kam shajt njeri unë për se as e kam ditë që as ka vaki, as as i gjë, se ju qa nuk shkruni në për live. Këtu, hyn këtu sa rren, thot. Po për qa arsye ka me rrejt? Për qa arsye ka me rrejt? Ma thuj një arsye që do rrej. Unë po të zej bem, vdek familja se kam dit. Nuk e kam dit. Më bot që ati ti ka nollë kjo gjë. Se ju qa nuk shkruni në për live, o bish. A kupton, nuk e di. Edhe thash, në qofë se i ka nollë atit, unë kam qenë live, njerëzit kam qenë të më pa. Në qofë se i ka nollë kjo fatkesi, gjyna kam thënë. A kupton se. Edhe i qenë me ngordh vjen keq. Dakord? Nuk jena njerëz ne pa shpirt. Edhe kam thënë, Nëse ka ndodhë kjo gjë kështu po. A kupto ku nga ku më shkushin Gjestin tash po ikësh 600 euro Gjesti. Kaq. Po jo se me e thënë unë me një tendencë. Pse keni bë ju? Kaq tragjike, sikur qa uka e ka shajt Kozaku. Ku kam shajt unë? Çi kam shajt unë? Ju shplafshin trut. Ç'mon kam e sha unë? Pastaj Gjesti, se po shani ju tani një Shqipërisë tu, them të vërtetën, me thënë të vërtetën, robt e motra, nuk është se më rruhet shumë kari. Më vdekshin e rob. Më më hamur kari se shajtët ju një këtu. Akoma nuk ja keni qirë rob në pjell. Me një qirë rob. Nuk është se më han kari shumë, me thënë të vërtetën rob. Me qenë realist. Më rruhet kari, mund që bëj mileti. Mileti marrin milion, atë unë të qi kari. Po që të thënë? Po jo se jena çuna pjella sëma, se na budallej. Nuk ma kari hiq. Se po se i qitë rop njerit tu, a i qitë rop njerit atje, as si po më rruhet kari më rregull, më fare. A jam rregull unë me veten time? Je grek, thot njoni, po më ha kari, mos e më the ti grek, a më the tajlandeza, a më the kështu, po kujt më ha kari? Grek, po mirë, me grek jam. E ke bezditi? Unë nuk po bëj as viktimën, as çunin e mirë, as me thënë që jam ëngjëll, as po them unë jam njeriu Zotit, as që jam unë njeri që unë jam njeriu më i mirë në botë. O dak, unë jam kokra rrugaçit, unë jam kokra dallaveres, unë jam kokra, si me thënë, çuni prap, çun qështu rrugaç, au iu, e them në i fjalë, më kap oforia, gaboj, pi në i alkool, në i gjë. Qështu më por, kështu tipi jam unë ky kozak, unë s'kam thënë njëherë që jam prift. A ju kam thënë, o Fabio, o Dushku, o Bablok. A ju kam thënë njëherë unë që unë jam prift? A jam hoxh? A jam kështu? Unë s'kam thënë njëherë, as jam hoxh, as jam prift, as unë jam i copë kështu, hy në internet, pi një tre goda, filloj të bë si gangster, shaj në njonin, a kupton, a, u iu, shkaq. Nuk jam unë në bishe Elvis Naçi, që shpëtoj njerëz. O të të, respekte. Ka që bishe, edhe për atje, nuk du të atë as se po më shani ju 2-3 ditë me komente dhe po rruj karin unë, se nuk e rruj karin fare se më shat. Unë po ju them të vërtetën. Çuna, kam qenë super i pim, i drogum, i bom, në lloj ekstreme, në mënyrë ekstreme, i drogum, i pim, shumë keq, dhe më kanë shkujt krejt komentet Gjesti, Gjesti, unë se kam ditë. Edhe kam thënë, ik mërë qa qerë Gjesti. Për kaq fjalë po më çani karin ju mos ku qa thash. Po më thash ashtu se ashtu e menova, i pim. Ku o problemi këtu? Po kur ma kanë shajt mu fëmin, që më thoshin do të djegim fëmin, pse rrishit ju qeshit tu? Ku ishit ju? Pse se su çuti erë për fëmin tim? Hm? Që ma kanë sha. Me thënë gjynafe, pse e shani, pse e bëni, sikur një fjalë. Pse? Apo s'keni, je vëka, ik se ta qiva motrën, mos t'ju shaj dhe juve që më shkujtët shu, mos t'ju shaj me rop krejtve, po të keni në i gjë në s'më keni t'ju qi rrasën tjellë. A do të flas në tjera lloj mënyrash, po të flas si rop, po flas me edukat, po flas si çun i mirë, po flas si kështu, do të flas në tjetër term, do të qiva motrën hajde në allias, a si me fol? Po flas si çun i mirë, ti që bën atë koment, jo të qim. Po flas tamam në mënyrë njerëzore, po them që si është e vërteta. Pastaj, po do, po ke në një atër mbetje, hajde ti qi rop në pjellë dhe tregoj unë nga afër, të them dhe nga afër. Po nuk të pëlqen, hajde ta them nga afër, ta ngjosh. Them që atë shifsha rop në pjellë, i kërë karë se s'na njeftë, ik se jena psikopata, o shok, ik na lenë hallet tona, ik se do ngecim ne në për vende tjera, po ik, çdo ti, karë, ik se kam tre për të ngecë, qifsha motrën, nuk du të bëj 4 as 5, jam mirë atje. Më dalin e më teprojnë tre, po ik se ti shi rëpt edhe ty bë me më le rahat. E në kështu është puna daku, jam të thënë falë se, a kupton, normal që nijem fajtor pak me veten se nuk jam ai lloj djali, nuk jam ai lloj kategorie me bë çështu muhabetesh. Po kam qenë i pima çuna tani, kush do me më fal, e kush do me më kuptu, më kuptoj. Pastaj kush nuk do me më kuptu, edhe me më qa karin, me më bë si pjellsame, pastaj rëp mu më pjell ku ti ken. Kështu. Tani do të folim në mënyrë paqësore, thena kena bë gabim në mënyrë me tru, jena ashtu pastaj. Kush më shan, vazhdojnë që më shan mu këtu familjen me komente, edhe tu bë si pjella same, a kupton? Turp. Po më po turp është vllai, po nuk e kam ditë edhe kam qenë i pi më bishe, kam qenë drun mall. Edhe e kam sha njonin nga rëp, pa ditë gjo. Qa kam bo bish? Ngushëllime. Jeta i ka këto gjona. Qa të them? Tani kaq jena në rregull, edhe në njoni që është prek nga njerëzit, s'ka nevojë për me u prekër. Se unë nuk kam ofendu asnjë, kam thënë vetëm për Gjestin që që i rëp një fjalë, kaq, edhe u bën nami. Kozaku, ju kapuni me tjerët që kanë sharë ekstremisht, kush ka sharë, kapuni me ta, po ç'pun keni me mu? Unë vetëm kaq thash. Krejt janë prek. Pa je prek ti, për qa u preke ti, i shifsha, të prekëm vlajnë ty, se na qave që ke prek ti, po ti s'po prekësh për nonën, për babën, no kar, do prekësh për atë, po ik mos më rruj karin, më plasi kari mu se je prek ti. Unë po të falë ta më, mi e ke prek ti, më plasi kari se u preke. Iko kar preku për ropët e tu, o psikopat. Ika kar muti. Ika mas më qa karin. Unë po të falë ta mam ti më bo mu me komente sikur jeni i pjesësomet. Rrot kari. Ne po të thena ta mam si rëp. Di të flasim dhe në mënyrë tjetër. Se s'kena thënë gjë, doni me malon do biçin derjo, ju qifsha rëp në pjell. Qa doni me mlon mu do biçin e ju qifsha rëp juve dhe do biçit. Motër shima. Për qa, ku të ku, të mua gjithë me lënë do biçin ju e ju qifsha rëp, të më thënë mu ke sha, ke bo, ku kam sharë, ju qifsha motrat. Kush kam sharë, tjerë, me nivel ti qiva grum pjell, ade ma thyn allias, ade në allias ta qi motrën pjell jerë. Ade në allias, o, qa e ke emrin ti motër shim, se pas ke dheme, ade në allias ti qi rëp në pjell. Kar, Ik se si kena ra kujt në qapa, si kena thënë kujt gjë. Ik se të shiva motrën dhe ngrejta byth për pjeta, shiva motrën. Ik o kar, ik se nuk dum, as veten time nuk e dum në këtë moment, o psikopat. O ik se të shiva rëp. Ik, motër shim komentus legen. Se si e burti e vari kars. Kar muti, ne po flasim si rëp, ajde në Kosovë, po pse, qa kam bërë në Kosovë? Të vijë në Kosovë. Qa kam bërë në Kosovë? Qa kam thënë? Se kam thënë që që i rëp Gjestit, nuk më pëlqe Gjesti. Pse ere, sa veta thojnë për mu që që i rëp Kozaku të nere. O, kara, së më pëlqere. Po se kam ditë që i ka nollë kjo fatkeqësi, se kësha thënë kur. Kupton? Që se kësha thënë kur? Nuk e kam ditë, edhe... E kam thënë, pa dash. Kaq, kërkova falje për gabimin, sepse është gabim koti, nuk është një gabim, themi, nuk e disha, më shkujtën emrin atij, thash qa qera, dhe qa u bë këtu? E pse më kapni vetëm mu ju prej kari? E kanë sha edhe tjerë, 20 veta, 30 veta tjerë. Pse vetëm mu? Unë po them, turp, thët. Ikni ere, ikni mos të kalojmë në tjetër mision, po ikni tani, se nuk du të bëhem, se nuk kam shumë trun, nuk mbaj shumë nga trunin, unë duroj sa duroj, pastaj them të fundit, ti do my, thot. Allah, apo më le rehat, apo më leni rehat, Allah, aju thash që kam bo gabim, Allah. Tani qa me thënë, ma? Tani kur thot tjetri kam bo gabim, Allah, kam qenë i pim, më edhe kam thënë, kam pa emrin atit, kam thënë qa qiro. Kaq, qa kam bo? Qa kam bërë? O rotakare, qa kam bërë? Se i qitë rëp, se s'kam sha njeri unër. Kërko falje. Po thash pra më fal, qa do të them? Qie më bythe, kar muti. Fal pra, qa të them? Pa dashje ishte, isha i pim, thash qa qi rëp Gjestit. Kaq, qa thash? Se i qitë motrën. Sikur qa thash? Qa thash, ere? Më shkujtën Gjesti, tash i kërë qa qi rëp Gjestit. E ku është problemi këtu? Qa thash unë, se thash qa qi rëp të atit, por qa qi rëp, se s'më pëlqen si person. Dhe nuk e dija që qa i ka ndodh atit. A kupton? Çku, qa thash, se i qitë motrën. Erë se na qatë karin. Erë se i qitë rëp mua betit dhe bu. Ne të folë si rëp, por qia rëp në pjellë, ju s'merë një veshër. Po je, më bu se s'kam thënë asi gjë, më vdek familja, veç kam thënë qashtu, më bu se s'jam unë ajo lloj kategorie, o burr, me thënë qashtu, o vlla. Po qa thu, më burr, nuk shaj hasmin tim, me qenë hasmi im, me rëp shtëpie, nuk e shaj kurr. Po qa thu, më burr? Po qa janë këta ko? Ma i mirë. O vlla, a kam një moderator? A po me hiqni këta zagara, më dha? A po më ish, një qen. Po për qa më dha qen edhe? Qa kam bë, mërë ju qift qeni rëp. Më bëjt. Ore ishi këta vari karcar. Ja për lejet rrinë vari garin që aty shtajnë lokalin. Shiqira, kanë marrë kafe të shtrydhë, në shiqi më otër në pjellë. Marrin e ujë pa gaz më vanë, ku i dihet. E të rrinë që aty me kafe të shtrydhë, se te trotuari janë, nuk janë lokal. Le të rrinë aty se kujt po i ha kari, më më rrot kari, mu që më thonjë qena. Rrinë që aty te trotuari, kara. Qjara në pjellë. Hajde në pej, hajde në allias ti, hajde në allias ti. Am, am kërkon, hajde, hajde, hajde në allias. Hajde. Hajde se të sistemoj unë kënerë. Sha me bëj anë me në i cep që s'njojmë njerëz, po këteje, hajde, hajde, afro njerë. Afro njerë mat, mat forcat. Afro. Edhe kujt i rre menja në njonit ja qi grun pidhe, motrën pidhe, e rëpte e fise. Kujt a rre menja në njonit vit në provoj. Po si ja qiva motrën, në pjellë. Qa me tani që kam leke gjona, e, qa të bëj kur isha morra cak? E s'kisha morra në kokë. Po tani që kam morra, ja u tregoj unë mirë që qa ju bëj. Qa të bëj kur s'kisha brek në byth, qa t'ju bëj, atë ju rruja karin. Po tani që kam dy leke, Qatë karin mu, më boni mu, sikur qa kam bo unë, i qitë rëp në pjellë, për i gjë që bona unë i herë i pim, piva unë i herë, bona i herë i gabim, që pa e ditë rëp, vetëm qa gabim, ose thash i ke qa që i rëp të atit kaj, se s'thash në i gjë. Rëp të shpis kështu, thash, qa që i rëp. Po nuk ishte momenti përshtatshëm që unë e thash atë gjë, se unë ja kam thënë për herë, se s'më pëlqen, e kam thënë për herë qa që i rëp, se s'më pëlqen, vëlla. Edhe kaq, me që ma shkujtën emrin e thash, ja, ja u shpjegova 100 herë, Edhe kaq e burr, nuk është se kam thënë një gjë. Ore ti që thua hajde në Kosovë, ore në Kosovë vi unë se nuk përfaqëson as Kosovën as asnjë, se unë ja u shpjegoj njerëzve. Edhe unë i them edhe se nuk jam ai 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 lloj çuni unë që bëj këto veprime edhe këto lloj gjestesh, se nuk jam ai lloj negativi, se këta janë njerëz negativ, janë njerëz rëpshim, djalë duhet të jesh me shajti rëp kur i ka nolli fatkeqësi, do të jesh shumë njeriu keq. Të jesh i, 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 i lig në shpirt. Unë nuk e kam bo. Pa sha kokën e çunit nuk e kam bo. Kam qenë i pim dhe më kanë shkujt emrin dhe kam thënë qaq i rëpt. Kaq! Asgjë tjetër më. Edhe më më hani karin, më mos ma komentoni mos se do t'ju shaj nga rëpt juve që të më komentoni. Se ja u shpjegova. E morët. Vdeksh o kozak. Or nuk ma kari, po nuk, nuk, nuk vdes pa ja shi rëpt dhe një tre vetave. Kari, unë nuk, nuk ka pjidh motra arkivol që më fut mua atje pa shkuar unë atje ku dua unë, o kar. Ku, ku ka pjidh motra që më varros mu, unë ja qi motra në pjidh. Unë do ju dal nga varri, do t'ju qi motra. Ah, a ti pastrojnë këta. Po pa, pastroj, do t'i kishe pastru më burr. Do, do t'i kishe pastru me korë. Sa Gango jetë. Nuk ka lidhje për gango, vlla, ne na rob të urtë çojmë mallet tona, vlla, nuk çaj gango. A kupton, po gabim kena bë, po kam qenë i pimë, burr. A kupton, dhe mu ma kanë sha fëmijën, vlla, ma kanë sha grun shtatzan, muj Ramazan, nuk ka dal njoni, më i qifsha rob, që më bëjnë mu këta për audiencë, si patriota. O qia motrën pidh ku më bëni si patriota, po pse s'ka dal njoni më ja qifsha rob në pidh kur ma kanë shajt grun shtatzan muj Ramazan. Pse s'ka dal njoni më ju mos t'ju shaj me rob krejtve tani. Njoni. Njoni. Me dal. A? Apo kozaku ky varri karin. O ju qifsha rob kush thot për mu varri karin se unë ja u qi rracën në pjell. Kush menon për mu që unë jam varri karin, unë ja u qi grat në pjell. Ju qi dhe motrat. Dhe nuk edhe them ju qi motrat në pjell. Motërqima ju shkërdhej rob në pjell. Se edhe me më vra, ju shkërdhefsha rob në pjell do t'ju qien rob. Edhe, edhe i vdekëm do t'ju qi motrat unë. Ju shkërdhefsha rob. Unë lej letra ju qifsha rob. Ju qifsha motrat Nuk ka pjedhë motre Çdo vit nga i kalama do bëj Çdo vit Çdo vit 2024 2025 2026 2027 Do t'ju qi motrën Deri në 2032 Deri në 2032 Për vit kalamaj. për vit, për vit, për vit, për vit. Nuk nalem. Vetëm çuna, vetëm çuna. Kujt ju bë vonë, thot. Or, mirë, ma, do shifni, ma, pa 20 vjetëve bashkë, bish. Nuk ka problem, tani fitoni. Tani fitoni, po do t'ju qi motrat kur të plakem. Nga pleqëria do t'ju qi motrën gjithë. Kur të plakem, do t'ju qi motrat, mos harroni, këtë mos e harroni kurrë. Kurrë, mos e harroni. Që kur të plakem do t'ju qi rëp. Tani nuk kam ça ju baj. Tani rrini, qini motrën, pa brek rrini. Ferr, ferr në kom si ju hy. Ferr në kom, garant ju dal. Ferr në kom. Kërkoj falje Gjestit, i thash o bishë, më fal, ça me thënë mo? Po ke ardhi i riti, i thash më fal, kam bo gabim. Jo për frikë as për asnjë gjë, po nuk është në nivelin tim dhe në ka të bëj këto gjëna. Ku është ai? O çuna, ma thirrni pak do marr njonin tani burrë shumë të fuqishëm nëpër burgje, është dënu një burgim përjetshëm, 990 vjet burg e kanë dënu. O çuna, shifeni pak. Është njoni në burg, është dënu 990 vjetër. Do e pys pak, do i bëj ca pyetje. Se s'kam bateri. Edhe kështu e çuna. Ju kërkova falje juve ndjekësve të mi të Kosovës që jeni prek, ju kërkoj falje 1 milion herë. Më falni çuna, kam qenë i pim, drun mall, ju e dini ça tipi jam unë se më njihni, por unë pi 2-3 viza varikari në shaj veten time. A kupton? Ju kërkoj falje, kam bo gabim, nuk e kam dit, thjesht më shkujtën Gjesti, Gjesti, thash qash qi rob Gjesti. Kaq! Nuk është se unë shava u, a kupton një gjë tjetër mbrapa dhe të thoni u bu bu ket, ashtu do jepsha drejt. Po thash vetëm kaq. Më shkujtën Gjesti, Gjesti, thash qash qi rob Gjesti, edhe me u mbyll. Jo në një gjë, wow, kaq është burr. I qipsha rob, dru ishim. Dru, tjetri ka vra tjetrin dru. Edhe ja kanë lanë pijes. Edhe kur je, edhe kur vret në njonin, me qenë tap në alkool, në në motrën nga 25, merr 10. E ka, se, se ke qenë i pim. A kupton, nuk e ke vran... Tani, unë po ju them, e bona gabimi, më fal. Gabimi ishte, pa dashje, ju kërkoj 1 milion herë falje, se është gabim, është gabim, po se kam ditë. Më fal në burr tani, mos i qini rob, se nuk shava papën i qifsha motrën pidh. Avash, prit pak, për herë kena sha, më shkujtën komente emrin ati, edhe shava. Kaq, nuk bënë në një gjë, më thënë, më shkujtën emrin e burrit tuj, edhe shava thash qa që i rob këtit. O nuk shtova në një gjë mrapa, as nuk zgjata në një gjë. Kaq. Tani do më leni rehat, më fal ju thash, kënja ne, isha drun madh, e shava, kaq. Tani mos më rruni më karin, si shumë. Ku është ai Avdyli, vlla? O çuna.